إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله جل جلاله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن أصدق الكلام كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Me të vërtet falënderimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall, krijuesit gjithësisë. Atë falenderojmë, prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë, dhe nuk ka dyshim që atë që e udhëzon I Madhi Zot nuk ka kush të humbë, dhe atë që humb Allahu nuk ka kush udhëzon. Dëshmojmë se askush nuk meriton të adhurohet me drejt përveç Allahut, një vetëm I pashoq. Dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi I Allahut dhe I zgjedhur I Tij për mbar njerëzim. Allahu I bën thirrje besimtarëve në Kur'anin Kerim, o ju që besuat, friksoni Zotit sinqerisht dhe mos disni ndryshe vetëm se duke qenë pra besimtarë në nështruar ndaj Zotit tyre, ndaj Zotit tuaj. Dhe nuk ka dyshim se fjala më e mirë është fjala Allahut Azza wa Jall, Kur'ani, dhe udhëzimi më I mirë është udhëzimi I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të shëmtuara në fenë e Zotit janë shpiket që në humbje dhe humbjet që në zjarr. Nderuar vëllezër dhe motra besimtarë dhe besimtare, një vërtet njeriu besimtar I adhuron Zotin, por kur njeh diçka më të detajuar rreth madhështisë Tij subhanahu wa taala, e adhuron Zotin me më shumë dashuri, bindje, për ulje, në nështrim, dhe e di se si drejtohet Zotit Tij xhelle xhelaluhu. Prandaj sot është hutbja me titull Emrat e Allahut Azza wa Jall, vlera dhe kuptimi dhe ndikimi I tyre në jetën e besimtarit. Pra ti kur I lutet Zotit subhanahu wa taala për diçka, I njeh emrat dhe cilësitë dhe atributet e Tij të përsosura, kur thua o Zot, më fal, thua ja Ghafuru, ja Rahimu, o Ti që fal shumë dhe mëshiron shumë. Kur thua ja Razzaku, ja Al-Muqitu, o Ti që furnizon, më furnizo. Kur thua ja Hafidhu, o Ti që mbron, më ruaj. Pra të gjitha këto vëllezër dhe motra, duhet I di besimtari se si Ti drejtohet Zotit Tij xhelle xhelaluhu. Prandaj sa më shumë ta njohësh Zotin, thon dietarët, me emrat dhe atributet e Tij, aq më shumë besimtari e njeh Zotin e tij, e adhuron, e madhëron, I friksohet, shpreson tek mëshira dhe rahmeti I Tij. Por ulet tek Zoti xhelle xhelalu. Allahu azza wa jall thot: "Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha." Dhe Allahut I takojnë I përkasin emrat më të bukur, prandaj luteni Zotin tuaj me to. وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Dhe lërini braktisja të cilat I mohojnë dhe I devijojnë emrat e Zotit tyre, se për ta Zoti ka një shpërblim veçantë për atë që ata kanë punuar. Pra përfitojmë nga ky ajet që të gjithë emrat e Zotit xhelle xhelalu janë të përsosura, dhe Zoti xhelle xhelalu se thot leysa kemithlihi shay'un wa huwa as-samiul basir. Ati nuk I përgjigjen askush. Ai është gjusi, shikuesi. Pra është I përsosur në emrat cilësitë e Tij. Allahu na adhuron dhe lusin çka me ato emra çka në qiell dhe në tokë, edhe pse nuk e kuptojnë njerëzit madhërimin e tyre. Ndalohet shtrëmërimi I tyre emra dhe kuptimeve të tyre. Prandaj thot Zoti: Allahu la ilaha illa hu, lahu al-asmaul husna. Allahu është ai I cili askush nuk meriton të adhurohet për me drejt përveç Tij, dhe Atij I përkasin emrat më të bukur. Prandaj kur e quan dikë me emrin e bukur, ja vë emrin djalit Besmir, Bujar, atëherë thritet të birin tënd me atë emër që ti I ke vendosur, që ai I kënaqet. Dhe kështu që thirrni Zotin tuaj me emrat që ai dëshiron, me emrat që ai I ka zbritur për robët e Tij, që ti mësojmë, ti kuptojmë, ta thërresim, ta madhërojmë, ta adhurojmë, ti përulemi Allahut Azza wa Jall me këto emra. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, në falin ajetin e tretë, huwal khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asma'ul husna. Ai është Allahu, krijuesi, shpikësi, formuesi. Atij I përkasin emrat më të bukur.
Yusabbihu lahu ma fi s-samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. E madhërojnë Allahun, ata e madhëron çka gjendet në qiell dhe në tokë, dhe ai është i plot fuqishëm dhe i urdhë. I plot fuqishëm dhe i urdhë. Prandaj thot hu Allah, ai është Allahu. Ai është Allahu el-Khaliqul Bariul Musawwir, krijuesi dhe ai që jep formë gjërave. Dhe nëse ai dëshiron diçka thot kun feyekun bëu dhe ajo bëhet. Prandaj i përmendim emrat e cilësitë e Zotit që neve të kuptojmë madhështinë e tij dhe me kë këtë bësh o vëlla musliman dhe motër muslimane. Nuk e të bësh me mbretër, as me deputetër, as me politikan, as me biznesmen. Të gjithë janë të kufizuar në fuqinë e tyre, në pushtetin e tyre, në mirësinë e tyre, në të keqen e tyre. Kurse për Allahu Azza wa Jall vetëm me mira dhe nuk ka kufi mirësia e Zotit subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë Allahu ka 99 emra, 100 pa një. Kush i mëson dhe i kupton ato dhe punon sipas tyre do të hyjë në xhenet. Prandaj ti njohësh, ti kuptosh, të besosh në të, të adhurosh Allahun sipas kuptimit të tyre emrave. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpeshherë lutej Zotit xhelle xhelalu, o Allah, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin sammayta bihi nafsak. O Allah, unë të kërkoj ty me çdo emër tëndin që ti e ke quajtur veten tënde apo e ke fshehur veten tënde, atë që nuk e dim. Prandaj në hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hadithin transmeton Imam Tirmidhiu, emri më i madh i Allahut gjendet tek fjala Allahu el-Hayyul Qayyum. O Zot, ti je el-Hayyul Qayyum, ti je ai pra, çfarë? I gjallë, i përjetshëm, i pavdekshëm, i pa fillim dhe pa mbërim. Qayyum nuk ke nevojë nga krijesa, ti e mban pushtetin e qiellit dhe tokës. Pra pa ty o Zot nuk bëhet asgjë. Prandaj le t'i japim besimtarve disa emrat e Zotit që ata shpesh i kanë harruar. E ka quajtur Zoti vetëm Kur'an Allah, huwa al-ilah, huwa al-ma'luhu, al-ma'budu fi s-samawati wal-ard. Allah, emri më i madh i Zotit, që buron nga fjala atë që e adhurojnë, i adhuruar, i e madhëruar, i mes qiellit dhe tokës dhe çka mes tyre. Emri më i madh i Zotit xhelle xhelalu, i vetmi pra që meriton adhurimin. Ar-Rahman, mëshiruesi i gjitha krijesave, Ar-Rahim, mëshiruesi i veçantë për besimtarët, Al-Malik, sundimtari absolut i gjithësisë, Al-Quddus, i pastër nga çdo mangësi, As-Salam, burimi i paqes dhe sigurisë, Al-Mu'minu, dhënësi i sigurisë dhe besimit, Al-Muhaiminu, mbikëqyrësi i çdo gjëje, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, i plot fuqishmi dhe i pamposhturi, Al-Jabbaru, i fuqishmi që rregullon dhe detyron sipas urtësisë dhe madhështisë së tij, Al-Mutakabbiru, madhështori mbi çdo gjë, Al-Khaliqu, krijuesi i çdo gjë, Al-Bariu, formuesi i çdo gjë, çdo krijesë, Al-Ghaffaru, falsi i shpeshtë i mëkateve, Al-Qaharu, nënshtruesi i çdo gjëje, Al-Wahhabu, dhuruesi pa kufi, Ar-Razzaku, furnizuesi i çdo gjëje, Al-Fattahu, ai që hap dyert e mirësive dhe gjykatësi me gjykuesi me të vërtetën, El-Alimu, i gjithdituri. Kur ti i mëson dhe i kupton emrat e Zotit xhelle xhelaluhu, dhe kur kupton se kujt po i lutesh, kujt po i nënshtrohesh, kë po adhuron, kë po thret, kë po madhëron, e kupton madhështinë e Zotit tënd. A ka kush prej krijesave të Allahut sa do qoftë i madh pushteti i tij, apo pasuria e tij, apo fama e tij? Të gjithë këta janë poshtë emrave dhe madhështisë Zotit xhelle xhelal. Pushteti i tyre mbaron, pasuria e tyre mbaron, jeta e tyre, koha e tyre është e kufizuar, bujaria e tyre, e mira dhe e keqja e tyre. Të gjitha këto i nënshtron vetëm Zotit xhelle xhelaluhu, i përulen vetëm Allahut azza wa jall pushtetin e tij. Prandaj sa herë që zemra dobësohet le të kujtoj emrin e Zotit Ar-Rahman, mëshiruesi. Sa herë që bën gjuna le thot Allahu El-Ghaffaru El-Ghafuru, o ti që fal shumë, o ti që i fshin mëkatet. Sa herë që ke nevojë për rizq, jenë hall, jenë problem, thuaj ja Ar-Razzaq, o ti që furnizon, furnizuesi. Dhe sa herë që të pushton frika dhe pasiguria, thuaj ja El-Mu'min, o ti që jep siguri dhe stabilitet. Prandaj mos e friksoni as kujt tjetër përveç Allahut azza wa jall. Nga emrat e bukur të Zotit o vëllezër janë Al-Qabidu. Al-Qabid është ai i cili e ngushton rrezikun dikujt. Nëse ai ja ngushton rrezikun dikujt, nuk e sjell dot askush përveç Zotit subhanahu wa taala.
ose mirësitë e tij kur i ndalon nga dikush apo nga diçka e bën me urtësinë e tij xhelle xhelalu. Al-Basitu, ai i cili zgjeron furnizimin me mëshirën e tij. Al-Hafidhu, Al-Khafidu, ai që ul dhe për ul këtë do me drejtësi. Ar-Rafiu, ai që lartëson këtë doj. El-Muizzu, ai që jep krenari dhe nder. El-Mudhillu, ai që poshtron këtë doj. As-Samiu, ai që dëgjon çdo zë në çdo lloj gjuhë, në çdo kohë, në çdo moment. Al-Basiru, ai që sheh çdo gjë që duket dhe nuk duket. El-Hakamu, gjykatësi i drejtë. El-Adlu, plotësisht i drejtë në gjykimet e tij. El-Latifu, i buti dhe mirëbërësi me robët e tij. El-Halimu, shumë i durueshëm dhe nuk nxiton në dënimin ndaj robëve të tij. Al-Azimu, madhështori i cili takon madhështi absolute. Al-Ghafuru, ai që fal shumë gjuna dhe mëkatet. Ash-Shakuru, ai që shpërblen shumë për veprat e njerëzve, qofshin ato pak. El-Aliyu, më i lartë me çdo krijesë. El-Hafidhu, ruajtësi çdo gjëje. El-Muqitu, furnizuesi dhe mbajtësi i krijesave me risk dhe begati. El-Hasabu, ai që mjafton robëve të tij për çdo llogari. El-Kerimu, bujari më i madh. El-Mujibu, ai që përgjigjet për njerëzve për veprat e tyre dhe lutjet e tyre. El-Wasi'u, ai që ka mëshirën e gjerë, dituritë gjerë dhe të pakufishme. El-Hakimu, i urti në krijimin dhe ligjvënie. El-Wadudu, ai që me robët e tij besimtarë është i butë dhe i dashur. El-Majidu, zotëruesi i lavdis dhe nderit. El-Ba'ithu, ai që do të ringjall njerëzit ditën e Kiametit. Prandaj kur bën dua që thoj ja Mujibu ya Qaribu, o ti që ja afër, o ti që i përgjigj lutjes, përgjigju hallit tim dhe lutjeve të mia. Ja Kerimu, o ti që e bujar më dhuron nga bujaria jote. Ja Arhamur Rahimin, o ti që më falsi më i madh, mëshiruesi më i madh, më mëshiro. Ja Sittiru, që ka ardhur në emër, o ti që mbulon gjunat, mbuloj gjunat dhe mëkatet e mia. Ja Jabbaru, o ti që ke fuqi dhe mposh çdo gjë, mposh të armiq tanë dhe ata që ne duan të keqen. Prandaj o vëllezër dhe motra, ju nuk lutsni atë që nuk ju dëgjon. Ju nuk po i luteni atij që mërzitet nga lutjet dhe duat e juaja. Ju nuk po lutsni atë i cili zemërohet, mbyll derën. Huwal Fattahu, ai që hap rrezikun mes qiellit dhe tokës dhe i ka dyert e mëshirës hapur, përgjigjen hapur, zgjidhjen hapur. Sa njerëz sot e humbin shpresën nga mëshira e Allahut. I kanë trokytur të gjitha dyert, të gjitha vendet, të gjitha gjunat i kanë bërë. Nuk e kanë trokytur derën e Zotit Azza wa Jall, duke u lutur atij me emrat e cilësitë e tij. Elusim Allahun na përfshin rahmetin e tij. Elusim Allahun Azza wa Jall që na bëj prej atyre që i nënshtrohen vetëm atij. Elusim vetëm Zotin, adhurojmë vetëm Zotin, i përulen vetëm Zotit dhe i mbështeten vetëm Krijuesit gjithësisht në çdo moment, në çdo kohë, edhe në momentin kur ai ikën gjua, ikën shikimi, atëherë madhëroje Zotin me zemrën tënde. Walhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet i takojnë Allahut Azza wa Jall. Paqja lavdërimi i tij qoftë mbi vullën e pejgamberëve Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen dhe shokët e tij dhe të gjithë ata që e pasojnë atë deri në fundin e kësaj bote. Kur besimtari e kupton se çfarë ndikimi kanë këto emra në zemrën e tij, në shpirtin e tij, në mendjen e tij, a ka humbje shpresë për neve vëllezër? A nuk thot Zoti në Kur'anin Kerim dhe humba e shpresës është cilësi e popullit jo besimtar, pra atyre që e mohojnë Zotin, që nuk e besojnë Zotin? Sa njerëz i gjend dëshpëruar. I gjend dëshpëruar për hallet e dynjas, për shumë arsye. Sepse ata nuk e njohin emrin e Zotit El Halimu, El Hakimu, i buti, i urti, që me urtësinë e tij vepron çdo gjë, që e kthen përgjigje lutjes tënde, duas tënde, atëherë kur është më e mira, momenti më i dur për jetën tënde. Dhe kështu ata nuk e kuptojnë dot këtë lloj koncepti të besimit në emrat dhe cilësitë e Zotit dhe humbin shpresën. Dëshpërohen, mërziten, nxjerrin nga fjalat, nga gjuhët e tyre dhe zemrat e tyre dhe shenja mohimi ndonjëherë. Dhe humbin shpresën nga rahmeti i Zotit subhanahu wa taala. Prandaj Allahu Azza wa Jall thotë huwa shahidu, dëshmitari i çdo gjëje, asgjë nuk i fshihet atij. Wa huwa al-haqq, i vërteti absolut, çdo gjë tjetër është e krijuar përveç tij.
El-wakilu, kujdestari dhe mbrojtësi më i mirë i robëve tij. A nuk themi ne hasbunallahu wa ni'mal wakil? Na mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. Duaja e sabahut që e thot pejgamberi, kush e thot 7 herë, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi me këtë dua i trondit pushtetin e qeve dhe tokës. Al-Qawiyu, i plot fuqishmi, i gjithë fuqishmi, që nuk do psohet kurr. Al-Matinu, i forti dhe i palëkundshmi në fuqinë e tij. Al-Hamidu, i denjë për çdo lavdërim dhe madhërim. Al-Mubdiu, krijuesi i parë nga asgjeja, ai shpik gjërat subhanahu wa ta'ala. Al-Mu'idu, pra Al-Mu'idu, ai që rikthen krijimin pas vdekjes. Al-Muhyi, ai që jep jetën. Al-Qayyumu, ai që qëndron vetë, nuk ka nevojë për krijesat e tij. Al-Hayyu, i gjallë i përjetshëm, i pa fillim dhe pa mbarim. Al-Wajidu, i pasuri që nuk i mungon subhanahu wa ta'ala atij asgjë. As-Samadu, ati cili i drejton gjithë krijesat për çdo nevojë. Al-Wahidu, i vetmi, i paurtak dhe i pabarabart. Al-Qadiru, më falni, i aftë për çdo gjë. Al-Muqtadiru, zotruesi i fuqisë së plot mbi çdo gjë. Al-Muqaddimu, ai që vendos subhanahu wa ta'ala përparësi dhe afron këtë doj. Al-Muakhiru, ai që vonon atë që do me urtësinë e tij. Al-Awwalu, i pari i pa fillim xhelle xhelalu. Wal-Akhiru, i fundit pa fillim subhanahu wa ta'ala. Al-Zahiru, ai që duket, wal-Batinu, ai që nuk duket. Prandaj, o vëllezër dhe motra, ju nuk po lusni njerëzit. Ju nuk po lusni biznesmenët, ju nuk po lusni mbretërit, ju nuk po lusni krijesat e Zotit xhelle xhelalu, po lusni atë që fuqia e tij mes qiellit dhe tokës, nëse ai vendos bëhet dhe ju bëhet. Prandaj mos e humni shpresën nga rahmeti i Zotit. Kush është smur, le thot ja shafi, o ti që shëron, ja kafi, o ti që na mjafton, ja al-muafi, o ti që shëron çdo smundje dhe çdo plag, ja ar-razzaku, o ti që na furnizon, ja hayyu ya qayyum, o ti që na jep jetë dhe vdekje dhe mban pushtetin e qeve dhe tokës, ja al-wakilu, o ti që ke çdo gjë në dorën e tij, ja jabbaru, o madhështor, ja qaharu, o mposhti çdo gjëje. A nuk ju mjafton ju Allahu azza wa jall me këto emra? A nuk mjafton e Zoti xhelle xhelalu që pejgamberi ynë alayhi salatu wasalam e madhëronte Zotin me këto emra? A nuk mjafton ju eksperjenca edhe historia e njerëzimit? A nuk mjafton ju që jeta e kësaj bote zgjat aq sa ka dashur ai? Yu'izzu man yasha, lavdëron dhe madhëron atë që do, wa yudhillu man yasha, për ul atë që do. Ngren në pushtet atë që do dhe poshtron atë që do, furzon atë që do, furnizon atë që do, dhe ai heq rrezikun atij që do, shëron atë që do dhe bën të vdesje atë që do. Prandaj Allahu xhelle xhelalu na është betuar në kohën wal asri innal insana lafi khusr, pasha kohën njerëzit janë në humbje. Prandaj e keni vënë re se shumë njerëz, siç thot pejgamberi sa ni'matani maghbunun kathirun minan nas. Dy mirësi janë sprovuar shumica e njerëzve. Koha e lirë, al-faragu, pra sihhatu wal-farag, shëndeti dhe koha e lirë. Kjo janë dy gjëra që neve na mashtron dhe çdo individ i kësaj bote. Koha e lirë mendon se e ka me vete, siç thot Hasan al-Basri, wal waqtu kasayfi lam taqta yaqta'u. Prandaj thot koha si shpata, nëse nuk e pret ajo ty. Was-sihhatu, dhe shëndeti, dhe ata mendojnë se do jenë gjithmonë të paprekshëm, të pavdekshëm, kurse pejgamberi sa thotë iqtanim khamsan qabla khamsin, al-hayataka qabla mautik, shfryzo 5 gjëra para 5 tjerave, jetën para vdekjes, wa sihataka qabla maradik, shëndetin para smundjes, wa ghinaka qabla fakrik, pasurin para se të bësh fukara, wa shababaka qabla haramik, pra rinin para pleqërisë, wa faragaka qabla shughlik, dhe kohën e lirë para se të zihesh me punë dhe halle. Prandaj madhërojeni Zotin tuaj, lavdërojeni Zotin tuaj, për uleni Allahut, kërkojeni Allahut. Allahu gëzohet për robët e tij kur i luten atij, kur i nënshtrohen atij, kur e madhërojnë atë, kur i kërkojnë atij. Wallahi alladhi la ilaha illa hu. Atë po ju betohem atë që krijoi qiellin dhe tokën dhe pasha emrat e Zotit që i dim dhe nuk i dim. Nëse ka vendosur Allahu ti ngrej njerëzit dhe robët e tij, nuk ka fuqi në botë të uli, dhe nëse ka vendosur ti përshëroj, nuk ka fuqi në botë që ti ngrej ata. Prandaj mos e humni shpresën nga rahmeti i Zotit.
Elusim Allah në i fali gjunahet e gabimet. Elusim Allah në i fali gjunahet e gabimet. Elusim Allah me çdo emër që e ka përmendur Kur'anin Kerim, apo në gjuhën e profetit tij sallallahu alaihi wasallam, me çdo emër që na ka treguar dhe nuk na ka treguar, o Zot zbrit rahmetin dhe mëshirën tënde mbi ne. O Zot na bëj të pavarur në njerëzit. O Zot na shëro nga çdo smundje. O Zot na shluaj hallet dhe borxhet. O Zot na bëj të pavarur. O Zot na krenaro me fen tënde. O Zot na bëj madhështor në këtë dynjë të udhëheqim njerëzimin. O Zot na bëj njerëz që nuk i nënshtrohen askujt ya Rabbel Alamin. O Zot na furnizo ka nuk e presim. O Zot na shëron nga çdo smundje. O Zot nga mbron nga çdo haset, çdo smir, çdo mësysh, çdo magji, çdo gjë e keqe ya Rabbel Alamin. O Zot na ruaj nga çdo lloj fitne dhe sprov që duket dhe nuk duket. O Allah na ruaj nga fitne që duken dhe nuk duket. Na ruaj nga sipërnesh, nga i djatha jon, nga i majta jon, nga para veteve tona, nga mbrapa shpinave tona, nga përpirja e tokës ya Rabbel Alamin. O Allah ruaj vëllezërit dhe motrat tona në Palestinë. O Zot ruaj vëllezërit dhe motrat tona në Palestinë. O Zot zbrit mbi ta rahmetin tënd. O Zot zbrit mbi ta durimin, o Zot zbrit mbi ta krenarin, o Zot zbrit mbi ta madhështinë ya Rabbel Alamin. O Zot ruaj ato nga të gjitha krahët, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmetika nastaghith. O Zot ti je i gjallë i pavdekshëm, po si çdo gjëje, me mëshirën tënde kërkojmë falje, me mëshirën tënde ndërmjetësohemi, me emrat e ty të bukur dhe cilësitë të larta ya Rabbel Alamin. Na përfshi të gjithë vëllezërit motrat tona kudo që ndodhen në rahmetin tënd, na bëj prej banorëve të xhenetit tënd. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.